vetëm vetëm më fal, ndjesh vetëm një periudhë vogël. Në Universitetin Bujqësor ne kemi mjaft degë studimi, të cilat në përfundim studentët pajisen me dy diploma ose i themi diploma duale. Ne kemi marrëveshje për mjaft degë në Universitetin Bujqësor me Italinë dhe me Bokun e Vjenës, Universitetin e Bokus Vjenës. Pra, është një vlerë e shtuar. Ne kemi studentë të cilët shkojnë bëjnë praktikën jashtë. Ndërkohë që vinë dhe profesorët huaj bëjnë dhe mësim në Shqipëri. Po, shkëmbim eksperiencash. Tani vetëm sa ta mbaroi Helen, pse nuk ka vendosur shoqja e saj, pastaj në fakt nuk e di mirë arsyen, po nuk ishte njëri tjetër përveç asaj. Akoma nuk e kemi hedhur akoma degë, kështu që besoj se në momentin po. Jemi në këtë momentin që të gjithë dilemë, shumë jemi në dilemë. Po kishte ndonjë që donte të bëhej veterinar për shembull ose agronom. Po, Helena, s'kam bërë testin. Kam përsyrim që nuk kam bërë testin. Jo, besoj se këto janë bisedat që bëjnë maturantët, që është e vërteta. Në fakt, shumicat duan që të shkojnë drejt mjekësisë, drejt informatikës, prandaj dhe degët prioritare kanë mbetur... Po, ku ka më bukur se t'jesh mjek për bimët, për lullet? Ku ka më bukur t'jesh mjek për bimët dhe për lullet? E vërteta është.